sot në ishte një ditë shumë e rëndë për Kosovën, ku 26 qytetarë kanë humbur jetën në përballje me pandeminë COVID-19. Ngushëllimet më të sinqerta të gjithë familjarëve dhe miqve të tyre dhe ndajmë dhimbjen me ta. Kjo situatë është shumë e vështirë dhe dhimbshme për gjithë ne. Të gjitha përpjekjet tona dhe të personelit shëndetësor janë të fokusuara së pari në parandalimin e infeksioneve të reja dhe gjithashtu në trajtimin dhe rehabilitimin e qytetarve që aktualisht gjenden në institucionet tona shëndetësore. Pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë ditën e diel, diskutimit dhe disa vendimeve të marra në raport me situatën e krijuar, dje kemi proceduar më njëherë me formimin e Komitetit për Koordinimin dhe Vlerësimin e Situatës me Pandeminë. Ky komitet është formuar dhe sot kemi pasur takimin e parë. Në këtë takim jemi dakorduar që këto takime të jenë të vazhdueshme dhe çdo ditë do të ketë raportime nga secili institucion në raport me përgjegjësinë e secilit institucion dhe me theks të veçantë monitorimin dhe mbikëqyrjen e zbatimit të këtyre përgjegjësive dhe masave të cilat janë marrë të shtunën e kaluar. Në anën tjetër, tani më janë publikuar dje listat nga regrutimi i 85 inspektorve sanitar dhe në çdo moment sot pritet publikimi i listave me mbi 1000 punonjës të rinj shëndetësor, mjek dhe staf infermeror të lartë dhe të mesëm. Të gjithë këta do të fillojnë punën sa më shpejt në përvendet e tyre të punës sipas kërkesave nga SSKUK, nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, nga ÇKTG-ja, nga AUV-i dhe nga Kujdesi Parësor Shëndetësor. Dje janë mbajtur gjithashtu takime me UNOPS për hapjen sa më të shpejt të procedurave për barna që kanë derivuar nga udhërrëfysi për COVID-19 dhe shumë shpejt pritet që këto barna të jene për institucionet tona spitalore. Mbrëm, ashtu si që kemi paralajmëruar, ka rritur edhe kontingenti javor prej 53.820 vaksinave nga kontrata bilaterale me kompaninë Pfizer dhe deri në fund të javës pritet të mrin edhe 150.000 doza të tjera të AstraZeneca-s nga Gjermania. Sot, po ashtu ka vazhduar furnizimi me barna dhe material mjekësor për kujdesin parësor shëndetësor dhe ashtu si që kemi thënë edhe në fillim të mandatit se deri në fund të vitit kujdesi parësor shëndetësor do të furnizohet me mbi 90% të barnave nga lista e barnave esenciale. Kjo do të përmbushet më herët pasi që në ditët në vazhdim do të furnizohen edhe me pjesën tjetër që ka mbetur. Kjo ka qenë natyrisht një punë gjatë dhe pa lodhshme e profesionistëve tanë shëndetësor dhe administratës në Ministrinë e Shëndetësisë, të cilve ju jam shumë mirënjohës që për pak muaj nga 15%, ku sa i kishëm gjetur stoqet tona me këto barna e materiale, kjo shifër tani do të arrijë në masën mbi 90%. Në tremujorin e tretë, në të cilin gjendemi, nga kontrata bilaterale me Pfizer, në total do të vinë 622.000 vaksina, ku një pjesë tani më ka rritur gjatë muajve korrik dhe gusht. Po ashtu, janë gjeneruar termine të reja të aplikimit për të vaksinuar në përputhje me projekcionet e furnizimeve nga kjo kontratë. Së shpejti, po ashtu, presim edhe arritjen e mbi 450.000 dozave të Pfizerit nga COVAX, kjo pjesë e donacionit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ashtu si përmenda, kemi vaksina të mjaftueshme të kompanisë Pfizer dhe AstraZeneca. Po ashtu, siç kam deklaruar edhe më herët, pas rritjes së kapaciteteve të vaksinimit, slotet javore të kompanisë Pfizer tani janë më të pakta sesa kapacitetet e administrimit që i kemi ndërtuar këto muaj të fundit. Të dashur qytetar, edhe një herë ju bëj thirrje që të mos zgjedhim se cilën vaksinë ta marrim në një situatë si kjo, më rëndësi është që të vaksinohemi sa më parë. Ne kemi vaksina të sigurta dhe po e përsëris për të satën herë se jemi i vetmi vend në rajon që kemi administruar vetëm vaksina të aprovuara nga EMA dhe FDA. Pothuajse i gjithë kabineti qeveritar
duke filluar nga vetë kryeministri Kurti, jemi vaksinuar me vaksinën AstraZeneca. Nga të dhënat e vazhdueshme të klinicistëve tanë në përspitale, kjo vaksin po tregohet shumë e suksesshme ashtu sikur edhe vaksina Pfizer. Besojni shkencëtarëve të Mirfield, besojuni institucioneve dhe studimeve të shumta që e tregojnë këtë gjë. Në këtë kohë, është shumë e rëndësishme që të vaksinohemi sa më shumë dhe sa më shpejt. Vetëm kjo parandalon val të reja të pandemisë. E vetëm ashtu do të kemi më pak të lashe, më pak dhembje dhe më rëndësishmja, më pak humbje të të dashurve tanë. Çdo mas tjetër që mund ta marrim, sa do efektive që të jetë për momentin, vetëm e shtyen problemin, por nuk e zgjidh atë. Dhe në anën tjetër, natyrisht, çdo mas që ne e ndërmarrim, ka kosto shumë të lartë edhe ekonomike edhe sociale. Në anën tjetër, fatkeqësisht me shumë kosto, por çdo ditë e më shumë po mësojmë për variantin Delta. Jo vetëm ne, por e gjithë bota. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike me datën 16 gusht na ka njoftuar se nga 173 mostra të marra në fillim të gushtit, 171 apo 98% të infektuarve dolën se janë me variantin Delta. Dhe me njëherë pas takimit me grupin ekspertve, kemi paralajmëruar masat e reja me datën 17 gusht, të cilat u miratuan pastaj me datën 18 gusht. Duket se në mesin e qytetarve, por jo vetëm, është krijuar një ide se ky variant, edhe pse po shpërndahet më shpejt, është më i lehtë se variante tjera paraprake. Me shumë keqardhje, më duhet t'ju them se kjo nuk është as pak e vërtetë. Ky variant, në studimet e fundit, tregon se përveç shpërndarjes shumë të shpejt, shumë të shpejt se variante tjera paraprake, është edhe një nga viruset më agresiv respirator për momentin. Shpërndarja e tij është më e shpejtë se sa gripi i zakonshëm dhe ekuivalente me linë e ujit, që është një nga sëmundjet më ngjitse që njeh sot shkenca. Kurse agresiviteti i këtij varianti tregohet se tani edhe një pjesë e madhe e moshave të reja po kanë simptome edhe të rënda. Kjo natyrisht ka përkeqësuar situatën edhe në spitalet tona, ku për një kohë shumë të shkurtër janë rimbushur me pacientët me COVID. Gjatë takimit me komitetin e SSKUK-s, kjo ishte brenga kryesore e profesionistëve tanë. Natyrisht, falë angazhimit personelit shëndetësor në spitale, janë rritur dukshëm kapacitetet dhe përkundër vështirësive të shumta me të cilat po përballen ata, situata është nën kontrol. Këtë javë, mbi 1000 profesionistë të rinë shëndetësorë do t'ju vinë në ndihmë. Në anën tjetër, janë edhe 422 profesionistë shëndetësorë të cilët do t'i vinë në ndihmë kujdesit parësorë shëndetësorë si porta e parë apo fronti i parë i betejës në këtë betejë me COVID-19. Por natyrisht, kjo nuk mvaret vetëm nga personeli shëndetësorë dhe me atë se çfarë mund të bëjmë ne edhe ata. Masat e ndërmarra të shtunën nga qeveria e Kosovës duhet respektuar në mënyrë që të ndalim hovin këtij varianti. Natyrisht se vaksina është provuar të jetë mbrojtja më e mirë. Deri tani janë administruar mbi 830.000 vaksina në Republikën e Kosovës. Gjysma e këtij numri është administruar vetëm gjatë muajit gusht. Dhe përkundër asaj që kemi një numër simbolik të sëmurve të vaksinuar, gjendja e tyre po është më stabile dhe mjekimi i tyre po është shumë i shkurt. Por duhet të kemi parasysh edhe një gjë. Marrja dy dozave do një pritje prej së paku 14 ditëve që vaksina të bëj punën e vetë, që organizmi të fitoj imunitetin. Në ndërkohë, masat, ashtu si e kemi cekur, janë masat të thjeshta. Shumë të thjeshta, madje. Ato nuk kërkojnë impenim shumë të madh nga qytetarët, por më shumë kërkojnë koordinim, mirë kuptim me njëri tjetrin për shëndetin publik. Dhe një organizim qytetar i cili do tregonte më njëherë rezultatet e veta. Pa ndihmën e juve, ashtu siç e kemi dëshmuar çdo herë
Kjo betejë do të zgjasë më shumë dhe dhembjet tona mund të shtohen më shumë. Të bëhemi bashk, të organizohemi bashk në mënyrë që të fitojmë bashk. Ju faleminderit. Nëse ka pyetje. Minister, kur do ta filloni fushatën për kryetar të Prishtinës? Për sharim, unë jam Arben Vitia, i cili është i njëti person edhe para viti 2013, edhe gjatë kohës kur kam qenë drejtor në drejtorinë e shëndetësisë dhe mirëqenjes sociale në Komunën e Prishtinës, edhe kur ka qenë minister në qeverinë Kurti 1, edhe tani minister në qeverinë Kurti 2. Me fjalë tjera, jam i njëti Arben Vitia, por jam në kohë të ndryshme, dhe unë s'kam folur dhe as postuar as edhe një herë për garën time si kryetar i kryeqytetit. Në asnjë moment unë s'kam bër asnjë sekond fushat si qeni edhe ju dëshmitar, dhe gjithë koncentrimi im është vetëm Ministria e Shëndetësisë dhe luftimi pandemisë. Na po përballemi si shtash me një variant jashtëzakonisht rrezikshëm siç është varianti Delta, prandaj jam i fokusuar 100% në këtë temë. Dhe kjo, në fakt, është hera e parë që po e zgjas ka shumë, por do tjetë edhe hera e fundit që flasë për garën zgjedhore, natyrisht, derisa kryeministri do të vendosë të me zavendësoj. Shërbimi spitalor klinik universitar e dim që i ka rrëth 1600 shtretër në dispozicion të pandemisë, tani janë rrëth 1300 pacient të shtrirë, larkë qoftë nëse mbushët kapacitetet e SHSKUK-s, a ka një plan qeveria dhe Ministria Shëndetësisë se si do të shtohen kapacitetet për trajtimin e pacientëve? Dhe pyetja e dytë për asociacionin e komunave, pse nuk është përfshir në komitetin koordinues të qeverisë, dhe cili është qëndrimi juaj i karshi kryetarëve të komunave, cilët kanë refuzuar të marrin pjesë në takim? Atëherë janë sakt 1269 pacient tani në klinikat tona në të Covidit në për spitalet tona. Është lajmë i mirë që sot pas një kohë nga filloj ky eksplozion i virusit, sot ka pasur më shumë lëshime se sa pranime të pacientve me Covid. Dhe kjo na gëzon pa mas. Por në anën tjetër ka disa ditë, në mos them një ose dy javë, ku janë duke u përgatitur të gjitha skenaret. Natyrisht SHSKUK-ja është duke punuar vazhdimisht edhe në zgjerimin e kapaciteteve akoma në spitalet tona. Mirë po, dje është mbajtur një takim në Ministrinë e Shëndetësisë për diskutimin e këtyre skenareve, që do të fillojmë fillimisht me rritjen e kapaciteteve edhe në kujdesin parësor shëndetësor dhe natyrisht edhe skenare tjera, të cilat shpresojmë se nuk do ndodhin, që të organizojmë edhe spitale ose të karakterit fushor, ose të një grumbullimit të qytetarve në këto spitalet e improvizuara, ku do qëndrojë natyrisht pacientët për të marrë terapin ditore, do me thënë pacientët që janë me simptome të leta. Mirë po, me lajme që i morëm sot nga SHSKUK-ja, janë lajme të cilat nagëzojnë dhe shpresë dhënëse që nuk do të ketë nevoj për një situatë të tilë. Sa i përket sot takimit për komitetin për koordinimin dhe vlerësimin e situatës me COVID-19, ne të dielën kemi pasur takimin e këshillit të sigurisë, ku pas këtij takimi, me një herë kemi marrë disa hapa konkret, si që keni parë edhe ju në përmedia, dhe njërin nga ta ka qenë që të bëhet komiteti për, themelohet komiteti për koordinimin dhe vlerësimin e situatës me COVID-19, bazuar kjo në ligjin anti-COVID. Në vitin e kaluar, natyrisht, njëtin komitet e kam krijuar, edhe unë sa kam qenë minister, i njëti komitet pastaj është krijuar edhe nga qeveria pas qeverisë Kurti 1, dhe kjo në të dy rastet është krijuar komitet jo bazuar në ligjin anti-COVID, sepse atëherë nuk kemi pasur ligj anti-COVID. Në këtë drejtim, ky komitet është komplet i bazuar në këtë ligj, bazuar edhe në institucionet të cilat duhet të marrin pjesë. Mirë po, mos harrojmë, kjo është një situatë dinamike.
vendimi është marrë të dielën, ne kemi formuar me njëherë komitetin, dhe në këtë situatë dinamike të cilën gjendemi, ky komitet do të përditësohet, edhe do të shtohen edhe antarë të tjerë pavarësisht të gjitha rrethanave në mënyrë që lufta jonë, fronti jonë të jetë sa më i përbashkët. Kryetarët e komunave, gjatë gjithë kohës me pandeminë, kanë pas një rol krucial në luftimin e pandemisë, janë përballur në teren me shumë sfida të cilet ne i mirë kuptojmë, në se cilin prej takimeve ose vendimeve të që ka marrë qeveria për marrën e masave, ata para prakisht janë ftuar dhe janë marrë shumë seriozisht edhe këshillat, edhe sugjerimet, por edhe kritikat e tyre. Kjo do të vazhdoj. Unë ju bëj thirrje edhe kryetarëve të komunave që tani mos të bojkotojnë qeverinë dhe kryeministrin Kurti. Është koha kur duhet të jemi bashkë. Ne do ta bëjmë më të mirën që të përfshihen të gjithë dhe nuk është koha e ndasive në një situatë të tillë emergjente me cilën po përballet vendi jonë. Atëherë zoti Vitia, desha të ndërlidhem tek 85 inspektorët që tashmë kanë filluar punën. Pse kanë filluar punën ata sot kur dihet që afati ankesave është 3 ditë? Do thonë a parashë kjo që ankesat që bëhen gjatë këtyre 3 ditëve nuk merren parasysh apo çka konkretisht, edhe pse nuk ka të dhëna për komunat sërbe për COVID-19? Të 85 inspektorët të cilët ka dalë lista dje, janë thirrur sot për të nënshuar kontratën. Natyrisht, institucioni i ankesës është institucion të cilën ne nuk mund në asnjë mënyrë edhe nuk duhet edhe nuk do ta bëjmë që ta anashkalojmë. Se cila ankesë e cila do të rezultoj si ankesë e bazuar, ne gjithsesi do ta marrim parasysh edhe do të merren të gjitha masat që këto probleme të mos ndodhin edhe të mos përsëriten. Natyrisht, ka qenë i volumi madh, për 85 inspektor kanë qenë mbi 600 aplikime dhe ka pak narsi kur mbi 500 persona nuk janë pranuar, por ne, Komisioni Ankesave, është duke ju shqyrtuar qysh sot me njëherë ankesat e të gjithë atyre që mendojnë që është bërë e pa drejt, sepse nuk mund prejudikoj deri sa të vjen komisioni me një rezultat, dhe tjeni të bindur se se cila ankes e bazuar do të ketë përgjegjen meritore në bazë të ligjeve të aplikushme. Të dhënat nga komunat sërbe është e vërtet që nuk i kemi pasur për një kohë. Sot kemi pasur një diskutim me disa nga përfaqësuesit e komunave me shumicë sërbe dhe jemi dakorduar për koordinim dhe bashkëpunim dhe besoj që kjo natyrisht do të rritet ky niveli koordinimit, bashkëpunimit dhe i raportimit për këtë çështje. Ministër Arbresha prej televizionit La Kosova, kam dy pyetje, nëse të lutem mund ta sqaroj. A keni rënë kontakt me kryetarët e komunave dhe a ju kanë njoftuar se cila është gjendja e tyre në qendrat kryesore të mjekësisë familjare po dhe në spitalet rajonale? Sepse unë kam informacion që në Suarek vetëm një aparat për fotografimin e mushkrive që është atje nuk funksionon dhe njëjtë është situata edhe në Mitrovicë. Pastaj privat me borxh shtrejt, 20-25 euro. E dyta, çka për personat, stafi shëndetësor që janë infektuar edhe pasi kanë marrë dy dozat e vaksinës. A keni një uria, ka ndodhë para se me i bo dy avë apo pas? Ka kohë që ne të gjitha komunave ju kemi kërkuar njësive kërkuese, do me thënë nga kujdesi parsor shëndetësor, nga ambulantat, qendrat e mjekësisë familjare, qendrat kryesore të mjekësisë familjare, por edhe SSKUK-s si njësi kërkuese, të gjitha nevojat të cilat i kanë këto institucione. Dhe të gjitha këto nevoja janë grumbulluar dhe janë adresuar. Një pjesë e madhe, ashtu si thash në fillim, tani më ka filluar shpërndarja e
gjitha këtyre barnave dhe mjeteve pajisjeve medicinale, kurse një pjesë pritet që të bëhet në të ardhmen. Natyrisht se kam kontakt me komuna, ashtu si që përmenda, me kryetarët e komunave është e pamundur që të vendosim për asnjë mas që merë qeveria pa diskutim para prak me kryetarët e komunave. Kjo sepse situata në teren edhe e dikton një gjëtë tilë që pa koordinimin edhe ndihmën e kryetarëve të komunave ne nuk mund t'i dalim me sukses kësaj betaje. Mirë po, për çdo kërkesë të cilën e kanë bërë dhe e bëjnë komunat respektive, ne u jemi përgjigjur dhe do t'i përgjigjemi edhe për kërkesa në të ardhmen. Sa i përket personave nga personeli shëndetësor të cilët kanë dy doza që janë vaksinuar me dy doza dhe megjithatë janë infektuar, nuk e kam informacionin e sakt nëse ata janë infektuar pak dit ose pas 14 ditësh pas marrjes së vaksinës, mirë po ajo që e thash edhe me herët dhe është shumë e rëndësishme. Momentin që merë dy dozat e vaksinës, duhen 10 deri në 14 ditë që organizmi ta bëj imunitetin e vetë dhe vaksina ta bëj punën e vetë. Mirë po, kjo nuk do të thotë që nuk mund të infektohemi prapë, edhe pas dy javë. Por ajo që është shumë e rëndësishme dhe që nga kanë treguar edhe të shtririt në spitalet tona, kanë nga ata edhe qytetarë, jo vetëm personel shëndetësor, që përkundër që i kanë marrë të dy dozat, janë reinfektuar, por të gjithë janë me simptome shumë të leta dhe po e përballojnë shumë lehtë sëmundjen, e në anën tjetër po qëndrojnë edhe më shkurt në përspitalet tona. Ministër, një çështje e përmendët që ka fillu më ra numri hospitalizimeve dhe pse po besoj që veç 24 orë që në fundit ka pas rëmje dhe është heret ndoshta më orë deri të një përfundim, a kemi 30 rëmjes, po në rast se nuk do të ketë në situatë hipotetike, po më intereson që shkenim nimi trajtu KPSH-t. Jeni të e pasi opcioni përmendët spitalet pushore, po më intereson a jeni të i pasi opcion për trajtim ambulantor të pacientve me COVID ose për hospitalizime. Nëse ishini për hospitalizime, çka mungon? Për shkak që disa kushte elementare kemi pa oksigjenoterapi, 90% pacientëve janë në oksigjenoterapi, po besoj që KPSH-t shumica prej tyre spaku nuk i plotësojnë. Cili është plani juaj për këtë rast? Nuk e di, a i keni sot statistikat, më na i tregu prej të vdekurve të statëm, sa janë me dy doza dhe sa janë me një dozë, nëse ka të tillë të vaksinimit. Edhe barnat që tri konferenca jam të e boqit pytje, po ma si s'ka nartë hala, po më interesan me ditë sa kur vjen remdesiviri edhe të cilëzumabi, nëse ka mundësi me ditë ditë në sa kur vjen, përshka që është shumë e kushtushme. Atëherë, Saranda, nuk thashë që vetëm kemi rëmjë të hospitalizimeve, por kemi edhe rritje të lëshimeve. Do me thënë, sot raporti hospitalizim-lëshim është në favor të lëshimeve. Në anën tjetër, kemi një plato të rasteve ditore në disa ditët në vim, dhe kjo ne e shpresë, mirë po në asë një moment ne nuk guxojmë të relaksohemi, sepse me variantin Delta, ashtu si që po e shohim edhe të ne, po edhe në vendet tjera, ne nuk duhet edhe nuk guxojmë të relaksohemi. Në këtë drejtim, ne dje në fakt në takimin që është mbajtur në Ministrinë e Shëndetësisë, është bërë plan operativ dhe i kostuar për nivelet e KPSH-s që të rriten kapacitetet e trajtimit në të pacientve në për kujdesin pashësor shëndetësor, fillimisht me terapi ditore, ku pacientët të mos e marrin terapi në shtëpitë e tyre, por nëse është nevoja dhe aty ku ka mundësi që të shtohen edhe shtretër për trajtim edhe hospitalor. Në këtë drejtim është bërë një kostim me të gjitha nevojat të cilat janë dërguar tashmë dhe oksigjenimi do bëhet me bocat e oksigjenit, kurse ashtu si që përmenda në fillim, ideja është që në kujdesin parsor shëndetësor të trajtohen pacientet të cilet kanë simptoma të leta dhe jo simptoma të rënda, të cilet për t'ju lehtësuar edhe marrjen e terapisë, po për t'ju lehtësuar edhe gjendjen e tyre shëndetësore, qoftë me aplikim të oksigjenit, më lehtë kanë të marrin terapi në institucionet e kujdesit parsor shëndetësor, se sa në shtëpit e tyre.
Ashtu si shtat edhe pyetet edhe në konferencën e kaluar, sa i përket remdesivirit, ne dje kemi pasur për shumë arsye një takim të gjatë me UNOPS-in. Pse me UNOPS-in, duke shfrytzuar edhe mjetet nga kredit që janë ardhë, sepse janë procedurat më të shpejta të mundshme për të ardhë, për të siguruar sa më shpejt terapin e cila ka derivuar nga udhërfysi ku hyn edhe remdesiviri. Nuk kam ditë të sakt, mirë po nga jo që më kanë thënë edhe në takim, edhe UNOPS-i, edhe administrata në Ministrinë e Shëndetësisë, kjo është çështje ditësh. Ndërsa, ku i me nivucat? Sepse është se ku ka janë në Sëzgabaj, vjati ka djeni mi, qashtë që në Sëzgabaj kanë operator, por ato shërbejnë edhe pëse është sistemi oksigenimi qëndror është bosh trilja, ato shërbejnë si backup, edhe nuk mundën mullar dhe Të gjitha janë në planin operativ, të cili natyrisht, sikur planet tjera që janë bërë publike edhe udhërfyesi në faqet e Ministrisë Shëndetësisë, edhe kjo do bëhet po ashtu. Po, dy pyetje shpejt.